Muslimanët e veçën prezanton. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Fillojmë me Allahut, atë falenderojmë dhe për të ndihmën dhe falje kërkojmë. Vazhdojmë të jemi me historitë e profetëve, historitë e bukura e njerëzve të mirë. Herën e kaluar kush më tregon për çfarë folëm? Cilat ishin krijesat që krijoi Allahu, jo kujtohet? Në rregull, duke bërë pyetjet, do ju kujtohen dhe gjërat, detajet në te. Pyetja e parë. Kush ishte në fillim fare? Po. Lapsi. Mi fjell lapsi ka qenë para Allahut. Po. Ka qenë Allahu. Në rregull. Çfarë kishte me Allahun tjetër? Arshin. Para se të krijonte arshin. Deti. Para se të krijonte deti. Lapsin. Para se të krijonte lapsin. Engjëjt. Engjëjt janë krijuar në mbrapa. Amares. Në fillim fare, thamë që ka qenë Allahu dhe asgjë tjetër. Ka qenë boshllik. Ju kujtohet? Alhamdulillah. Po. Mirë. Tani, kush ishte gjë e parë që kryu Allahu në fillim fare? Amarisi. Pa, jo, paradin ka kryu shumë kryesa. Po, Amarisi. Në rego. Kamila? Lapsi. Lapsi. Po para lapsit, ka pas diçka tjetër? Duajet? Arshi. Arshi Allahut. Dhe ku gjendej Arshi Allahut? Mbi? Ishte qelsi. Jo, po qelsi janë kryu akoma, do t'i tregojmë sot. S'ka pas qelsi atëherë akoma. Jemi parë se t'u kryonte gjithçka. Mbi të? Mbi ujë. Jo det, mbi ujë. Subhanallah. Prandaj duhet keni mendjen më shumë. Mënyrë që t'i fiksoni disa gjëra. Prandaj bëjmë dhe pyetje tani. Edhe për ju. Mirë? Allah është për blet. Në rregull. Gjë e parë që kryoi Allahu ka qenë, sipas mendimit të një pjesë të madhe për dietarëve, ka qenë arshi. Disa të tjerë thonë që ishte gjë e parë që krijua. La? A po e thej herë? Pse thu me gjithë zëri? Kush ishte? Lapsi. Lapsi. Gjë e parë që kryoi Allahu nga gjërat e kësaj bote ishte pikrisht lapsi. Çfarë urdhëroi Allahu lapsin që të shkruaj? Ju kujtohet? Po. Çfarë shënimesh? Shënimet që bën. Po, atë që Allahu e diktoi, përgjigja është pothuajse e saktë. Por se çfarë Allahu i tha që të shënonte? Ose çfarë Allahu më saktë i diktoi? Pra Allahu fliste dhe ai shkruante. Po. Që të shkruaj se çfarë do ndodhte më pas. Se çfarë do të ndodhi deri ditën e gjykimit, në detajin më të vogël. Mirë, kush më thot si quaj ai regjistri i madh? Ka pas një emër të lezetshëm. Po. Leu. Leuhil Mahfudhi, mashallah. Regjistri i madh ku u shënuan gjithçka që do të ndodhi deri në ditën kur do shkatrohet përsëri ky univers. Pyetja fundit. Në rregull. Kur ka ndodhur kjo? Kur ka ndodhur kjo? Ullu atje Amir, Allah shërblem. Atje, atje se, shko atje. Më bëni Allah se fëmijët nuk i nxjerr në video. Barakallahu fikum, për t'i ruajtur normalisht privatësinë. Në rregull, kur u pat shkruajtur çdo gjë që Allahu subhanahu wa taala caktoi në Lauhil Mahfuz. Ha. Sa vite para se të krijonte qielli dhe toka? Është një detaj lezetshëm. 50.000 vite para se Allahu të krijonte qiellin dhe tokën, krijoi lapsin dhe urdhëroi
që në atë regjistër të madh të shkruaj gjithçka që do të ndodhi. Dhe kjo 50.000 vite para se të krijonte qielli dhe toka. Dhe pikërisht sot do të marrim krijimin e qejve dhe i tokës. Si ishte i krijimi i qejve dhe i tokës? Shko atje xhan, lutem. Allah është përbleft. Në rregull. Bismillah, fillojmë. Allah është përbleft. Krijimi i qejve dhe i tokës. E dini si filloi krijimi i qejve dhe i tokës? Jo. Fillim krijimi i qejve dhe i tokës filloi me urdhrin e Allahut. Dhe urdhri i Allahut subhanu ve teala është bëhu dhe bëhet. Allahu i lartësuar mjafton që të doj diçka të bëhet dhe i thot bëhu dhe o bëhet. Allahu është i plot fuqishëm. Për Zotin e gjithësisë asgjë nuk është e rëndë. Allahu i lartësuar, qejt dhe tokën i krijoi në 6 ditë. Po. A nuk kishte mundësi Allahu t'i krijonte ato në çast, në moment? Bëhu dhe ato dhe ishin ekzistent në moment, në çast, gjithçka siç e shohim ne sot. Ishte e mundur, por se në këtë gjë ka urtësi. Doja të rregoj në fund kur të marrim mësimet dhe dobit nga historia e profetëve dhe pikërisht momentalisht nga krijimi i qejve dhe i tokës. Filloi Allahu krijimin e qejve dhe tokës me urdhën e tij dhe filloi të krijohej çdo gjë që ne e shohim sot. Filloi të krijohej çdo grimcë, çdo atom. Dhe filluan këto atome të mblidhen me njëra tjetrën. Duke bërë molekula dhe duke bërë kështu me radhë elementet që ne njohim. Nga hidrogjeni, heliumi, hekuri, bakri, metalet e ndryshme, gazrat e ndryshëm, sepse normalisht elementet bashkohen dhe bëjnë atë që ne shohim sot që është materia. Subhanallah. Dhe gjitha këto, çdo atom, çdo molekul është krijuar nga asgjëja, nga hiçi. Nuk është se erdhi si rezultati i transformimit të materisë, jo. Erdhi nga asgjëja. Asgjë nuk ekzistonte dhe Allahu e solli në ekzistencë. Subhanallah. Kur ne shohim, subhanallah. Kur ne shohim se si është krijuar gjithçka. Juve kur të rriteni do të mësoni kimi në shkollë. Dhe do të shihni sa mikroskopike janë grimcat e vogla që quhen atome. Jon shumë të vogla, ato me mikroskop nuk e di se si shohin, me ato mikroskopet e mëdhej elektronik. Dhe subhanallah, Allahu krijoi çdo gjë nga asgjëja dhe ato formuan universin që ne shohim sot. Tamam xhan. Krijoi tham Allahu qejt dhe tokën në 6 ditë. E dini që qielli dhe toka fillimisht kanë qenë bashkë, të bashkuar? Në formë nebuloze, thonë dietarët, historianët. Dhe Allahu i ndalë ato. Toka ishte veç, qielli ishte veç. Filloi Allahu me krijimin fillimisht, e dini të çfar? Të tokës. Toka dhe çka në të janë krijuar në 4 ditë. 4 ditë krijoi Allahu tokën dhe çka në të, 2 ditë krijoi Allahu tokën dhe 2 ditë krijoi çka në tokë dhe mbajtëset e saj. Fillimisht Allahu subhanu teala formoi dheun. Por se dheu ishte i paqëndrueshëm, nuk qëndronte dot. Ishte vështirë, kështu që Allahu subhanu teala vendosi në atë dheun male që të ishin si shtylla mbajtëse. A e dini që malet mbajnë tokën që mos të prishet, mos të deformohet, mos të ketë shkatrime në të? Allahu vendosi malet si kunja në tokë që mos të ndryshonte dhe mos të prishej toka dhe dheu. Subhanallah. Allahu subhanahu teala nga gjërat e bukura që vendosin tokë ishte pikërisht ai që e përmendet shpesh herë, uji. Dhe uji është baza e jetës. Nga uji fillon dhe jeta. Dhe filloi jeta në tokë. Po si filloi gjithçka? Filloi toka të zbukurohej. Tashmë toka, pasi që ishin krijuar kushtet, filloi të vishej me çfarë? Jasini, me çfarë po vishej toka? Me katërgove. Me gjelbrim. Me bimësi. Po rrini aty, po jo që të afroni të dilin kamër. Mashallah. Bim të lloj-llojshme
filluan të qelin mbi sipërfaqen e tokës. Nga ato bimët flet gjërat mëdha deri tek ato bimët e bukura të vogla. Lulet ishin shumë ngjyrshe. Ë, pyjet u bën të mëdha. Bari ishte jeshil dhe jeshilliku i bukur jetë të tokës atë mahnitin dhe bukurinë e lezeshme. Pas kësaj Allahu subhanahu teala krijoi në tokë çfarë? Krijoi në tokë abjani kafshët. Nga kafshët më të vogla, miza, mushkonja, buburrecat, deri te kafshët më të mëdha që ishin elefanti apo balena blu që gjendet në tokë. Edhe dinosaurët që kanë mbetje sot tregohet që kanë qenë fjalë si kafsh, i ka kryu Allahu, janë zhdukur pjesë e historisë të tokës. Subhanallah. Filloi toka tashmë ishte formuar, pyjet ishin bërë të dendur, ato xhunglat e bukura me kafsh brenda, me zoq të lloj-llojshëm, me ngjyra, subhanallah, uji i freskët buronte nga burimet, lumenjt ishin ato lumenjt e rrjeshëm në stratin e tyre, çdo gjë kishte zënë ato vendin e tij në tokë, subhanallah. Dhe çdo gjë ishte në mënyrë të ekuilibruar dhe të lezetshme, subhanallah. Nata dhe dita ndisht njëra tjetërën, apo jo? Sigur e visht njëra tjetërën. Vinte dita, pas e vinte nata e vishte. Pas e vinte dita e vishte. Pas e vinte nata, kështu. Vazhdojnë të gjatë gjithë kohës, sepse ishin formuar të ashtë nata dhe dita. Subhanallah. Nga të bëj përshkimet bukura, valej ka nga më të ndryshmet. Kaprollin, pyll, ato delet e vogla që kërceni keni parë në qingjat e vegjël si kërcen. Shkruani në YouTube ose ku doni më që çifni ato videot se si qingjat e vegjël luajnë me njëri tjetrin. Po. Vendosuni, uluni në vend mos u hallakatni. Bismillah. Allah është përbleft. Lëre pasaj ato frutat që ishin të lloj-llojshme, të shishme. Mi, t'ju pys një pyetje shpejt. Cili frut ju pëlqen më shumë? Muhamedi para, portokalli, Amiri. Me radhë do ju pys gjithë. Kush frut pjeshka? Harisi, shalqiri. Molla. Lëleshtrydat. Mos. Lëleshtrydat dhe shalqiri. Kurse unë kam qef hurmat. Është një lloj fruti që këtu në Shqipëri nuk është, subhanallah. Është frut gjirit. Kush? Mirë, e bëjmë pyetje mbrapa. Vetëm një sekond. Ka qenë një lloj fruti kur isha në Egjipt, quhej xhewafe, tu i thon guva. Ka një shije të veçantë dhe subhanallah ishte frut që kushdo që e ka provuar për herë të parë ka thënë, "Çfarë është ky fruti?" Subhanallah. Më mbrapa është bërë fruti më i dashur ka i, ka një aromë karakteristike që nuk ngjason me asnjë frut nga frutat që ne kemi provuar në Shqipëri. Mirë, një pyetje shpejt tani ta bëjmë të lezetshme. Më tregoni disa nga frutat e xhenetit që Allahu ka treguar në Kur'an. Të japun disa hurma. Fiqt në xhenet nuk kanë ardhur. Amiri. Jo. Rushi. Allahu ka treguar se në xhenet do të ketë rush. Allahu ka treguar se në xhenet e dini çka do ketë tjetër? Sheg. Dhe është nga frutat më të mira shega. Kthehemi ke historia. Treguam se si u krijua toka, si u krijua qielli. Krijoi Allahu i lartësuar dhe qiellin, subhanallah. Qiellin e krijoi Allahu i lartësuar në 2 ditë. Qielli u formua dhe filloi ta zbukuroi Allahu qiellin me ato yjet vezëllues ndriçues që jepnin ato bukurinë. Dhe aty mu në mes të qiellit u vendosi Allahu dhe hënë që t'japi hije shi të bukur qiellit. Subhanallahu el-azim. Dhe ti kur e vrojton atë qiellin, mahnitesh. Çdo planeti, çdo ylli, Allahu i lartësuar i caktoi një rrugë për të ndjekur. Dhe atë rrugën ai planeti do i ndiqte gjatë gjithë ekzistencës vet. Një rrugë precize. Planeti është me mijëra kilometra i madh. Dhe rruga që ai ndjek është precize me milimetra i saktë. Subhanallah.
Si ka mundësi, sigur të ishte një anije kozmike, nga jo ardhmja që hecën në mënyrë milimetrike të sakt farë me kilometrarë të saktuar, planetet ashtu hecin. Sepse Allah I lartësuar I bërë, e bërë mi fjaj që ata të ishin me këto loj cilësish dhe me këto loj efektesh. Ekulibroj Allah I lartësuar gjithçka në univers. Po. Andaj vizin rrit. Rrit janë në tokë, nuk janë, mi fjaj janë ke qëllit tokës të afer, janë brënda atmosferës, po flasin një ashtë atmosferës tokës. Subhanallah. Dhe tokën Allah e bërë, a dini që Allah e ka bërë tokën me mburoj? Kush është mburoja tokës? Kush ma thot shpejt? Jo. Shtresa e o zonit. Shtresa o zonit. Shtresa o zonit është një shtresë me fjallë. O zonit është oksigeni I cili ka tre atome oksigeni dhe bëhet molekula e ozonit. Bismillah. Kush? Po. Që rrezet e diellit ato të këqijat, mos të depërtojnë. Krijoi Allahu dhe qejt në dy ditë dhe kështu u bën 6 ditë krijim. Po ditën e 7 çfarë ndodhi? Prit, kthehemi pak këtë dita e 6 se tregum pak. Allahu krijoi qiellin e parë dhe në të ishin yjet. Pasi Allahu I lartësuar krijoi qiellin e dytë, qiellin e tretë, qiellin e katërt, I cili njëri më I madh se tjetri, i pesë I gjashtë derisa krijoi Allahu 7 qiell. Por se qiellin e dytë dhe qiellin e tretë, ai kështu me radh ne nuk I imagjinojmë dot sepse është përtej imagjinatës tonë tridimensionale. Kështu që nuk kemi se ç'bëjmë. Në rregull, vazhdojmë dhe subhanallah. Pas kësaj, Michel, pas qiellit 7 ndodhet ai që quhet ujësi apo është një shtresë, po themi është një nivel I ri që në te ka vetëm ujë dhe pas kësaj janë mbajtjet e arshit të Allahut dhe është arshi I Allahut dhe kështu me radhë, ndoshta mund t'i tregojmë në pjesën e ardhshme ku tregojmë krijesa të tjera se si janë ato apo si ka vendosur Allahu sepse arshi nuk e përfitojmë dot, është shumë I madh. Shumë madhështor dhe është siç tham. Ne nuk imagjinojmë dot krijesat të vogla të Zotit, siç mund të jenë, edhe pse janë të mëdha apo në krahasim me qejt dhe tokën, ëngjë dhe jo më të imagjinojmë dot ato që ndodhen për te universit ton. Në rregull, përfundoi krijimi në 6 ditë. Ditën e 7 Allah I lartësuar, çfarë bëri? Mendoni se u lodh? Jo. Nuk u lodh, se Allahu nuk lodhet. Nuk thash, Allahu mjafton diçka ti thot bëhu dhe bëhet. Mjafton që Allahu ti thot bëhu, ajo bëhet. Allahu nuk lodhet. Allahun asgjë nuk e lodh. Allahun asgjë nuk e mundon. Për Allahun asgjë nuk është e pamundur. Çdo gjë që Allahu don, ajo bëhet vetëm me urdhën e Zotit, bëhu. Ditën e 7 Allahu nuk është se u lodh dhe bëri pushim. Përse ditën e 7 Allahu ngrit mbi arshin e tij. Dhe nga aty I sundon krijesat e tij. Dhe nga aty jep urdhë Allahu me lajkeve që zbresin në tokë dhe kryen urdhat e Zotit gjithësisë. Dhe për aty vinë caktimet dhe fatet e njerëzve, të cilat janë të shënuara tek regjistri I Allahut. Që ishte, si quhej, kush ma tregon dhe njëherë? Ai regjistri quhej Leuhel Mahfudhi. Allah, shpërblet. Po ma thuaj vetë. Si? Njau. Leuhel Mahfudhi. Leuhel Mahfudhi. Allahu I shpërblet. Tashmë, kishte krijuar Allahu gjithçka. Dhe pasi që përfundoi, a gjanë, Ke ardhë për mësim apo për të luajtur? Allah shpërblet. Allah u mbaroi krijimin tash. U krijua universi. Ky univers që ne njohim. I ke parë astronautët si shkojnë nëpër univers dhe shohin qiellin e kështu me radhë, ose ku e shohin nga teleskopi, ky univers që ne po e shohim dhe e vrojtojmë, e krijoi tashmë Allahu. Çdo gjë ishte përsosur. Çdo gjë ishte në një ekosistem I bukur fare. Subhanallah. Dhe kur përfundoi Allahu krijimin, shkroi në librin e tij që ka në arshin e vet, tha vërtet mëshira ime e ka mbizotruar apo e ka mundur
zemërimin tim. Thënie saktë nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Toka ishte e bukur, një mozaik i bukur ngjyrash. Subhanallah. Pse oqeanet ishin me ngjyrë blu? Ato pyjet apo xhunglat ishin me ngjyrë jeshile, jeshile të errët sepse ishin të dendur, ha? Subhanallah. Shkëlqyrat ishin me ngjyrë, çan ngjyrë ka shkëlqyra? Ngjyrë të verdhë. Akulli ishte me ngjyrë që në majtë e maleve me ngjyrë të bardhë. Dhe kështu toka ishte një mozaik i bukur, e keni parë tokën çfarë pamje të bukur që ka? Subhanallah. Ngjyra, ngjyra, i bukur dhe i lezetshëm. Gjithçka tashmë po ecën në punën e vet. Po vetëm një krijesë akoma nuk ishte krijuar. Ky univers priste që të krijojë apo gjithë kjo gjithësi. Priste që të krijojë një krijesë e re. Kush mendoni se do të jetë vallë? Do të tregojmë herën tjetër. Mos e tregoni, do të tregojmë herën tjetër. Inshallah taala. Ose jo herën, mas herës tjetër do të tregoj herën tjetër ca krijesa të tjera. Në rregull, disa mësime dhe dobi janë të bukura, po dëgjoni. Muhamedi, të lutem, Allahu të shpërbleft. Krijimi i universit do me thonë se materia që ne shohim erdhi në ekzistencë nga mos ekzistenca, pra nuk ekzistonte, nuk ishte dhe Allahu e krijoi. Ne sot, kur themi, ua sa vizatim të bukur që krijoi, po krijimi jonë nuk është krijim, ne thjesht transformojmë, marim gjyrat, i vendosim aty, bashkim gjyra me njëra tjetër, del një vizatim i bukur, porse duhet dim që vizatimet, ne nuk bëjmë vizatime me njerëz. Shtyrë më mbrapa që mos të dalësh aty. Allahu shpërbleft. Amin. Nga gjërat e lezetshme. Çdo gjë që sot zbulohet, Allahu është krijuesi i tyre. Allahu është krijuesi i tyre. Qofshin këto lëndët e reja që shtohen tek tabela e Mendelejevit. Kur të rriten inshallah edhe pak më shumë, ndoshta ndonjë nga ju e ka kimin si lëndë, por kur të rriten do shihni se tabela e Mendelejevit është goxha e bukur, aty shënojnë të gjithë elementet bazë që ekzistojnë sot në univers, që i ka zbuluar njeriu. Po her pas herë zbulojnë elemente të reja. Të gjitha këto Allahu i ka krijuar, ne thjesht akoma nuk i kemi zbuluar dot të gjitha. Apo edhe forcat e panjohura. Sepse jo gjithmonë njeriu i ka ditur forca gravitetit, ato forcat fushat magnetike, forcat elektromagnetike, ato rrezet alfa, rrezet gamma, i keni parasysh? Shumë mirë, sepse janë fizikë, kjo e lartë fare, mashallah. Njerëzit këto gjëra nuk është si shpikën. Njerëzit nuk e shpikën gravitetin, njerëzit e zbuluan gravitetin. Sa e di si do i binte kjo pastaj? Se para se të zbuloj graviteti, binte që njerëzit fluturonin, se nuk i mbante toka. Dhe kështu i bie. Porse njerëzit i zbuluan, ato aty kanë qenë gjithmonë. Porse ne, sa më shumë të zbulojmë nga gjërat e universit, aq më shumë mahnitemi me krijimin e Allahut. Subhanallah. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Pak me vones, ju hiku po thuj se gjithë pjesa e bukur e historis. Problemi është se këte që të regojmë këtu, dhe këj mësim jepet në Tiran, në zonë në Laprakës, ja sa tje të regojmë pak dhe qunave dhe gocave që janë të përnandjekin nga YouTube-i, e prezentoj po thuj se një javë më pas. Kështu që mund të shihni më mbrapa këtë pjesën që po tregojmë këtu. Po, është më mirë kur e ndjejmë këtu live, edhe kur unë pyes për shkak se bëni një pyetje, s'është më e lezetshme. Edhe ju nëse keni pyetje mund të bëni sa të doni, pa problem. Allahu i lartësuar, pse nuk e krijoi qiellin dhe tokën apo qiellin dhe tokën për një çast, por se e krijoi për 6 ditë. Allahu është i plot fuqishëm që ta bëjë atë në një çast. Por se në të ka urtësi, gjërat e mëdhaja duan kohë. Dhe duke qënë se bëhen në kohë të gjatë, ato bëhen mirë dhe bukur. Edhe ti si musliman apo muslimane, gjërat e mëdha që ke në jetën tënde, bismillah, uluni, sytë këtu ka unë, bismillah gjithë. Edhe ti jubi. Allah shëllet. Gjërat e mëdha duan që të bëhen mirë dhe bukur dhe në kohën e vetë. Mos më unë zitu.
A e dini diçka? Nxitimi e dini prej kujt është? Kush më tregon? Shejtani. Prej? Shejtani. Shejtani të mallkum. Prandaj asnjëherë mos u nxitoni, se po nxitut gjithmonë keni për të gapuar. Gjithmonë do gaboni nëse do nxitoheni në jetën e juaj. Edhe gjithmonë gjërat të cilat ne i bëjmë nxitim thi, do dalin keq, do dalin jo të mira, sepse ti i ke bërë ato me nxitim. Subhanallah, kur ne shohim madhështin e krijimit të universit, kur ne shohim madhështin e këtit universit që ka kriju Allah, shohim dhe madhështin e krijimit të Zotit të gjithësis. La ilaha illallah. Allah i lartësuar çfarë thot? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Në krijimin e qeve dhe tokës, në ndryshimin e natës dhe ditës, ka argumenta për ata të cilët janë të Zotët e mendjes. Ka argumenta për ata të cilët kanë logjik. Prandaj fëmi, shikoni video apo lexoni rreth universit dhe madhështisë së universit. Me bismillah inshallah e mbyllim për sot. Allahu ju shpërblet në të mira. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.